Davut i duka shpas kancere. Kjo është lidhë me autizëm. Peshnek, sa antarë? Jena 6 antarë. Une... Unë me që njëma! Unë me që njëma! Që njëma! Që njëma! Që njëma! Ideal është me autizëm. Që njëma! Lindjes e... Që njëma! Tashe... Që njëma! Para pak kuhe, para... 4-5 mujtë që ju ka shpas kancere. Ku? Kancere. Gjondra lymfatike. Kancere kësi... Gjondra lymfatike. Po, gjondra lymfatike, ko kancere femrorë. Malin. Malin e ko. Po, për fati ka në zonë fazën e parë. Edhe po trajtuhet në konfusion. Këta është edhe para se me zbuli për Davudin, me të papun. Qështu shumë në dohet më në ndimin, ka që të shpoj një Davudin. Edhe më në ndimin ka ka përqiroj për që sene. E tash të me që një vjetë të gjysë, shtu kena dorë me qiroj. Një vjetë e... Deri tash kena banu të tjezët e mija. Bashkarisht të konë banis një dhosh, e? Që aty kena banu edhe dy tjezë janë konë edhe na gjosht, dhe sa e kua për me dojë. Dhe aty që u bë shumë gusht. Edhe... Shtu në janë konë të punu deri deri punë, deri para se me Davudin me u shfaqë. Që kjo masare me ta pa punë. Problemi... Problemi ti. Me më një Davudin! Pak në ka që regullu. Më ka shpesh... Si suri dhe si... Mami! Që është lidhë me autizëm. Pije pak më nga më qëtëso. Po ka këse kriza nërgore, po ka shpesh. Por si do mos të shkuen e fundë, edhe do është një punë mjëndë prej shkollën. Mëte, në më një nga më dhejko! Në shkollë speciale për të përparimi, këtë janë nesën do probleme. Ullë, janë qëtu? Sta me atë përposh. Nisi mu bërë pak ma i... Ullë, qëtu? Ma i hegër, ma i... Edhe ka pasë rësë dhe që ka sëllë mu fëmi. Të... Masa një u dështë mjëndë prej njëherë. Masa i ndodhe që kjo farë problemi i kancerit edhe sa është pjesë e kuhe është edhe në tajtim të në qëkoke. Fëmijët e tjerë si janë? Mirë, mirë nuk e jetë. E ku kjetu pra se me... Kom jetu të tezët. Para tezët, ka i ti? Najna, unë të Kaçariku tjena. Pi mas luftës, unë e jëmë kumë në Prishti. Pi minë e mas luftës, kom dollë. Me dy tezi kom jetu bashkë. Asë e mas do vjetër, jo martu. Familja, prind? Prind jam në Kaçarik. Në nërë baba, edhe me vlonë, edhe me familje. Njëve në odesh pa tjetër edhe nëse pëndërim. Për Davudin me nejtë këto për shakë të autizë. Se në Kaçarik nuk më kërë në trajtu. Edhe plus e zbulim pak ma vonë. Ta një ato periudat e autizmit e bërë dhe që shtjanë. Zëdi tani shëkjer në marrë një vëzë. Unë që 22-23 vjetë që të kom banu të tjezët. Kom jetu me të këtu në Prishtinë, sot dhe jem kon studime edhe... Më lënë kom jetu me të. Njëve! Njëve! Masër e në martu, që ashtu kena me të ketë bashkë, se kom qatë banisë. Njëve! Banisë një dhe që... Diri para një vjetë e gjysë ty, qështu, kur kena dalë. Për banisës. Banë binjakë edhe u dash me... Se kjo nuk rëndë do me ta. Me binjakë, nuk mëne të një... Do të nadë me shku kjo, ose dhe me qitë edhe nuk mëne të këtë dipse, po e shprejnë qatë një. Ajo një manë një kush? Po, në kanë një mëllë, dhe rritash njerës që e kanë njoftë, da u do. Thash që e zbulu me kancer, në kanë një mëllë njerës. Shkolla... Më thonë për qëto borna e qëro, edhe më se pas biligojnë. Sa është e shtirë për ty së nalë? Shumë. Nuk e letë, si do më strajtimi, kërë kje edhe me kancer edhe me autizëm, është të fesh. Po edhe para gjallë e kancerit, ka pas fazet e veta, shtirë me njerës, edhe kanë orë ma shemë njerës, si të në banisë kërmi që nuk kanë orë janë në ku. Edhe apë e s'kam haj se zhume e ti ju një shumë. Edhe kërse kitonë në shpar ma shtirë, ose problemet me fmi, ta një tashe dhe të veçlit, edhe po do të mi që krejt jetër fomë për mi trajtu këta. Shtë kitonë, s'po di, letë jo.
Qaj u kanë thonë mjekët? Mjekë ka thonë që e kina zonë fazën e parë edhe shpesojmë që shëruat. Tash, të kam po një raste që po përhapët prapë edhe plus këti. Dhe së tash i ka shku mirë kështu, përgjësi e ka munu shumë edhe imuniteti ka rohë shumë. Po, terapia ka shku mirë dhe tash. Se sa i kina po nasë, na nuk i dima të sanët e mshefta. Të mrazhmet, po pija është përgjësi ka shku mirë. Po ka munimi shumë, po ata po thuin që në dhonë është të jetës mirë. Kjo puna e kancerit, për punën e autizme. Ka jetës, gjithë e kina qunë për shëqaltaj, në për format ndryshme, aktivitete, qatë sa kina posë mundësi. Po, kër ja ka njësë më rritë, ja ka njësë mosh. Më rritë ja ka njësë pak më agresiv më bo. Ja ka njësë ma nërvëz me nejtë, mu vetë mu. Në dhëmës, nuk po dënë me nejtë me kërgën dheqë. Shka shë dhe fmitë e vëzhjëllë i sulë më në shumë. Sa vjeqarë është? Nda futi, ka ofërt 11 vjetë. Është fëmija e dytë. Qika është e madhe, është 2 vjetë e gjysë ma e madhe, edhe binesë t'i kam 2 vjetë. A e drejtu me kërkesë me nejë organizata, apo në komunë, apo dikon, për ndim? Për ndim, jo. Nuk është përveç të jetimat, që kina më kërkesën, për... Po ka pos njerë që nga kanë ndimu, si do mos ku e në fundit, si do mos... edhe ma herët, për si do mos tash pise... Davudit ju ka shpas që kanceri, njerës të janë solidarizu me to. Kajtë, do më thonë kajtë ata njerës që e ka një uftë, Davudit. Maria u kënë vlinë i banesë. Në shkërë dhe në gjenaj. Ishtë të bjetë. Hëtë aqë. Qa fe aqë? Qa aqë? E, thuj falimin deri. Fani gjerë. Shkaj në syet dhe si falimin deri. Fani gjerë. Aqë, aqë. Fani gjerë. Fani gjerë. Fani gjerë. Fani gjerë. Halo, ishtë për bjetë. Banesa është fërshkësu. Është është komplet e mobilume, komplet e re. Berat. Zotë jashtë të mirat. Halo, ishtë për bjetë. Ba mirë, stave juve. Se një letësim i madhë, shumë. Kërë e ditë që qëronë, ke pakunë, kërë e ditë që... Zdi s'kam fjallë, sot ishë përblev me të mjërë. Allah ishë përblev ba mirë, sot Allah ishë përblev t'ju dhe për që nga këmë e ndimu. Ashtë ganimet e Orlati, cila ka dhënë 37.000 franc nga donacion për djallën e vdekur. Në gjanë një vdekur të sajë. Në qëtë donacion, e kemi shtinë banesë që kemi blimë, një e gëzofshi, shalla sadak për shpirtin e rametlis. Amin, shalla për krejt juve, falim dirë shumë. Në mes të një emocioneve, në ngellet me thonë zëtë mësë në sprovë me atë shka nuk mundemi. Po, gjdo sprovë është e mirë se ardhur edhe na i thomi zëtët, alhamdulillah për gjdo senë. Familia u bo me banes është dite paremte, na po vazhdojmë aksionin tonë, zotë kur më sionëtë. A jemi para banesës sërëje, cëla do t'i dhurohet familjes pesantarëshe, kreshnikut. Gjasht, mashallah, familja gjashtantarëshe, unë edhe në hyrjet video se kom thonë 5. Familja gjashtantarëshe, pra, kreshnikut. Kreshnikut ka 3 vajza një djallë, a? 2 vajza, 2 djemë. 2 vajza, 2 djemë. Jemi para banesës, së familjes gjashtantarëshe, që po i dhurohet kreshnikut. Davud është ai cili në ka marrë zemrën edhe në ka prejkë thellë në shpirë. Davud, hajde me reqelësin gjaqë. Bon bismillah. Bismillah. Qili derin? Hin majna. Jo, jo, jo. Hajde Davud, bismillah, hin. Davon, hyn anë. Hyn anë. Hajt. Mashallah.
kjo është banesa, që tu është një dhomë gjumi, edhe që tu është një dhomë gjumi. Është dy dhoma gjumi, salon, kuzhinë, banjo. Hajde dhe dhomë në po dhomë në damë dhe, që dhe dhomë në damë dhe. Ma shalla. Që shpio do këtë? Balkon të dhe pja se edhe më se dhe. Allah ja rasht mira. Amen. Jem konahun e rrit, është në banesën e rrit, dite përëm të kreshniku me familjen e ti, sa po hinin banesë 3, banesa 73 metrë e gjysë, ka kushtu 42 euro, gani me të rëllatit 37.000 franga, pjesën tjetër do të gjoni lisën e publiku me. Kur të bo publike rasti kësaj familjes, familje, që është përdo këtë banesë? Falimdi shumë, shumë e mirë, Allah është për bleft, Allah jo dhe është mirë. Ashtë e julje. Ashtë e julje. Falim dhe shumë, bëllë qëta që për din, në është nga rkesa tjera, po qëta bëllin nuk e kem gojle. Na, dhe shërëm e lusëm Zotin që edhe Davudi me pas shërim, inshallah. Inshallah. Për hajo koftë na, s'po ju marëm ku, ma te për familjes. Falim dhe shumë, Zotin ju dhe është bereqet edhe juve dhe gjithë. Amen, nga një metja që i ka dhonë 37.000 franga. Allah ju dhe është mira gjithë. Inshallah sadak për shpirë djale saj. Sa të shjeta. Ek zofshi, u zofshi dhe ju me zote kërë mësion. Zotë ishë më dhe të mira.